premton dhe njërë Mirela që nëse do t'i kishe filluar trajtimet për djalin më herët, ndoshta do t'kishte një progresim më të madh. Po, ende shumë herë kjo është ajo që më vret në të drejtën. Sikur të më kishin thënë më shpejt dhe sa unë kërkova këtë gjë sepse e shihsha që ai ka diçka që s'shko me to. Ishte fëmija i dytë apo jo? Po, ishte i dyti. Nëse do më kishin thënë më shpejt, ndoshta do ishte paktën ke folura, se Sorilio nuk thot shumë fjalë, thot shumë pak fjalë. Unë arrita kuptoj normal, po... Si komunikon me të thja kupton dëshirat? Është një djalë i rritur tani? Për dëshirat e veta këto janë, e gjenë mënyrën të t'i shprej, janë pa... Edhe i merë ato që kërkon? Po, i kërko edhe i fikso, edhe me data kur do diçka. Por që të bësh, diskutosh diçka, ose të dish qa e mundo, ajo më vret gjithmonë, se tem nuk e di qa mund të doje, qa e mundo, ose për shumë në shkëm supermarketu, nuk e di qa... Qa mundoja i edhe i them, merë qa dush, se du që të mos më ngelli më rakë mos i prinë, se mos ka dash diçka kjo edhe unë nuk se kuptoj, nuk arrita kuptoj qa mundoja. Tërko, si është dita jote me Sorilion? Nuk e punuar, në këto 12 vite ke qënë tërësisht e fokusuar dhe në familjen tuaj të ardhat vi vetëm nga bashkëshortja, po jo? Po, vetëm nga i. Dita jonë është do të qohemi mëgjes, e kemi pak të vështirë për të bu gati mëgjes, dhe i sa të vishemi, të bëhemi gati për në shkollë, do e të qohemi në shkollë, shkollë në kemi go gja largë, sepse ne jetëm një zverisht, shkolla është të liceu, sepse është vitit dytë, vitit dytë për kitarë. Vitit dytë për kitarë. Kitarë në ka pasion, është talent kitarë, dhe presorë tonë që e kemi një ndërë më të mirë në kitarë, në lice. Do e qoj, kur ka, se ka raste që janë me 3 orë, se më ngënë zysha, atë unë e presa ty me një kafe, dhe i sa dali, do e marë, do vim në shpi, e qoj në përkurse, të kitarës, këshu, sepse me të ndrejtëm... Dhe trajtimet vazhdojnë, apo jo? Po, vazhdojnë. Dhe pandër prera, në 12 vite. Po, në kombinat e qoj të qendrat që ndrojmë së bashku, misto mame, sepse në kombinat është dherin 18 vjeqë, edhe aty po ashtu. Pëse kemi qendrën që është hapë në Laprak. Që mund të të ndishtë. Ga 18 plus, po. Cila është frika me madhe jotja? Frika ime dhe gjithë prinderve që kanë fëmi me aftësi ndryshe është që ku do i lem, kur ne mos jemi më. Sepse nuk është se ka një qendrë ose diçka, sepse unë njofë edhe mama që i kanë nga 30 vjeqë me autizm. Dhe për atë është më e sikletëshme, sepse të mash një 30 vjeqarë në shpigja gjithë kohës është. Nuk ka ambjente që këto të aktivizohen, se kjo është frika. Qa do bëhet me to kur ne mos jemi? Ne jemi të përjetëshme këtë botë. Krahas shumë vështirësive, e cejakeve, sfidave, do njëherë... I harrojmë gjitha kur mendojmë këtë. Po, e vërtet është... Krahas kryet të gjithave, di se sa male vështirësish keni kaluar si çift, pa tjetër që në vëndin tonë ende nuk arin do të që të pranohen fëmijet nga vetë prindrit, nuk arin do të të pranohen dhe të tregojnë të këtë tjere, të hapen. Kjo është fillimi, është fillesa. Por përbalja pastaj me stigmat, me diskriminimin, si e kënë djerë këtë pjesë? Kjo është fillesa. Është fillesa që prindi duhet të pranoj. Duhet, se nëse nuk e pranoj prindi, si mund të presë unë të ma pranoj dikush tjetër, kur unë nuk pranoj fëmin tim. Nuk du fëmin tim, nuk kujdesem për fëmin tim. Sepse këto fëmi bullizohen shumë. E kemë djerë të këtë diskriminim, bullizim? E kam djerë. Bilerasi me freskët ka qenë në lagje, kur po bote gjiro një dit me bicikletë, dhe dikush i kishtë thënë që pse që e shkot. Që së irdi është ka që qetë, ka që i butë, që nuk asë nga të masë gjë, të është që e shka ato dvetat, që ka autizmi, janë shenjat autizmi që së... Pse që e shkot, dhe kjo që kupto shumë, vje aty ke kafe dhe thotë, mami thotë, më shau, tha. Pra, arin të komunikoj, Sorilio, arin të tregoj që nuk shemë rëzitë. Si ishte i lëndu, ndje i lëndu, sepse e kuptoj që a i po e talte, që pëse që e shkot edhe. Do më thonë, është rrasë që e tha vetë. Imagino se që mund bëhet kur a i nuk e shëfë, shumë të kush, bullizohen shumë, nuk pranohen, në janë...
E vërtet është. Si a ke dalë për ta mbrojtur vetë, Soirdion, nga stigma dhe diskriminimi dhe nga bullizimi i rrethit në të cilin ndodhe? Unë e shoqëroj gjatë gjithë kohës. Ti e gjithkohon me të. Ti e në çdo moment. Në fillimet e gjimnazit që Soirdion vazhdoi shkollën, unë 3 muaj deri kur ka ardhur mësuesja ndim se kam ne gjatë gjithë kohës më kishën nëpër korridoret të shkollës. Nuk e lisha as sekond vetëm, sepse nuk duqja ai ta ndjej që të tjerët po e tallin ose po. Djali tjetër që unë kam besim të Soirdio, si që thash, po nuk kam besim të njerëzit, sepse... E ke lënë të njerë vetëm të bëj një rrugë të shkollës apo në lagje? Pak në lagje, pak kam fillu ta një kohët e fundit, që e lejtë qik në lagje. Po, të dhe e vëzhgu,